Papai, ku ndodhet? I vajzës. Me familjen e ti. Me familjen e ti. Përgjigjet, detyrimet që i ka caktuar shteti? Jo, jo, jo. A e s'përgjigjet asë si njëri, jo si shtet. S'ka lidhje fare. Një person që s'përgjigjet, thjesht e ndjen që t'përgjigjet, besoj që edhe detyrimet nga shteti nuk i dua fare. Çfarë thot vajza? E kërkon tjetrin ose deri kur e ka kërkuar vajza babain? Vajza, të them drejtë, nuk e ka kërkuar kur. Sepse ajo vetëm 6 muaj e njeh. Ato 6 muaj ishte vërtet e lidhur, por ishte e vogël, si duket edhe e harroj, e njeh sigurisht, e kujton her pas herë, ja kujtoi edhe unë gjithmonë i them, shiko mami se ti do ta kosh një ditë se jeta vazhdon dhe gjaku nuk bëhet uj asnjëherë, ne po shikojmë që mbas 20 vitesh prezantohen, takohen, por që realisht ajo thot, ma të lutem mos ma përmend sepse unë kam ty babë dhe mami dhe nuk më intereson. Ti çfarë do doje për vajzën tënde? Do doje që të krijoje një ur lidhse mes babait dhe sigurisht, sepse unë kam vetë dy prindërit dhe ato kanë 50 vite martesë dhe unë jam shumë e lumtur kur i shikoj se ato janë sikur janë dashuru sot. Edhe normalisht kur mlidhemi gjithë ajo është dashuria. Jeta kjo është.